Kreu qeverisë Edi Rama teksa bëri votimin elektronik në selinë e Partisë Socialiste për zgjedhjen e delegatëve të Kongresit, ka komentuar edhe ngërçin e krijuar nga presidenti Meta në ngritjen e gjykatës kushtetuese. Rama ka deklaruar se presidenti u rreshtua edhe një herë në anën e gabuar të historisë, ndërsa ka thënë se ky është konflikt i radhës i krijuar nga Meta. Unë nuk dua që ne të përfshihemi në këtë konflikt si dy palë që japin e marrin bam e bum për çështje të cilat nga njëra anë janë shumë të qarta, nga ana tjetër janë çështje që tani më duhet të përkasin proceseve legjitime dhe ligjore, sepse gjithçka që ne mund të bënim nga ana jonë ne e bëm dhe përsëris e kemi bërë të linjëzuar 100% me ata që janë mbështetësit dhe garantët e reformës në drejtësi, partnerët tanë Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Është një tjetër rast kur ne jemi në anën e durë të historisë, ndërsa fatkeqësisht Ilir Meta është edhe një herë tjetër në anën e gabuar të historisë. Kryeministri Rama i u shpërgjigjur para lajmërimit të Metës, ku kishte deklaruar më parë se me një dekret mund të shpërndaj parlamentin. Më kujton atë që ju kam thënë më parë, Xhike Qamilin, që thoshte sa të kem këtë e atë katun nuk pyes për Francën e për Anglinë. Këtë të shtunë Partia Socialiste Shqipërisë ka zhvilluar zgjedhjet për delegatët e Kongresit si pas parimit një antar një vot. Risia e këti procesi është edhe votimi elektronik, i cili po testohet për herë të parë me zgjedhësit e njësisë numër 8 në Tiranë. Kryeministri Edi Rama ka kryer votimin elektronik për herë të parë në zgjedhjet e delegatëve të Kongresit, ku ka deklaruar se ky lloj votimi kryhet offline dhe është i papenetrueshëm. Unë doja të fokusohesha tek fakti që është një ditë e rëndësishme për konfirmimin e vullnetit tonë për të pasur një parti ku gratë dhe vajzat nga njëra anë dhe burrat e djemtë nga ana tjetër janë tërësisht të barabartë në mundësitë për të zgjedhur, por edhe në hapësirën e zgjedhjes. Ne kemi përgatitur një proces të tërë përpara zgjedhjeve që kaluan, pra zgjedhjeve vendore shumë kohë përpara, për të qenë gatshëm që t'i përgjigjemi pozitivisht, me konstruktivitet, një kërkese të shumë përsëritur, të shumë kënduar, po pastaj të harruar, njësoj si që harrua dhe jumi kombëtar, për votimin elektronik,